الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كبيرا اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا اللهم واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وإذا أردت بقوم فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين اللهم اجعلنا ممن قال فيهم نبيك صلى الله عليه وسلم ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله أو يتدارسونه فيما بينهم أو يذكرون الله عز وجل إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله فيمن عنده ما أمرنا الله تجد مشيش متمشير وسط فلندرم الله جل جلاله زوت كروس البطرة mirësit dhe bekimet e ti qofshin mbi të dashurin e ti dhe dërguarin e ti Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e ti deri në gjykimit. Allahut i lutem na dhuroj xhenetin sa të jemi gjallë, na mundsoj që të punojmë dhe veprojmë dhe të cilëmi ashtu siç i ka hije banorëve të xhenetit. Allahut i lutem na ruaj nga zjarri i xhenemit, sa të jemi gjallë i lutem të madhit Zot që të na ruaj nga çdo gjë që mund të jetë sebeb për të dënuar në zjarrin e xhenemit prej veprave, prej fjalëve ose prej sjelljeve. Allahu xhel xhelalu i lutem që të na forcojë imanin dhe besimin. Allahu xhel xhelalu i lutem që të na rregulloj punët e botës tjetër. Allahu xhel xhelalu i lutem që të na rregulloj punët e kësaj dynjaje. Allahu xhel xhelalu i lutem që jeta jonë të jetë shkak dhe sebeb që të na shtohen sevapet dhe të mirat. Allahu xhel xhelalu i lutem që vdekja jonë të jetë shkak dhe sebeb që me të na ndërpritet një herë për gjithmonë gjunahet dhe mëkatet. I lutem Zotin xhel xhelaluhu që të jemi nesonte për aty në njerëz për cilët Muhamedi sallallahu alajhi wasallam ka përgëzuar duke thënë se sa herë që një grup njerëzish ulën në një shtëpi për shtëpive të Zotit, siç po bëjmë ne sot, për të lexuar fjalën e Zotit ose për të përmend Allahun, mëshira e Allahut do të derdhet mbi këta njerëz. Allahu na mëshiroft. Do të përjetojnë qetësi shpirtërore, Allahu i lutem na qetësoj zemrat dhe shpirtrat. Do të rrethohen nga melajët e Zotit, lut Allahun që bashkë me ne të jenë dhe melajët e tij. Ajo që është më e bukur se të gjithat këto, Allahu do t'i përmend këta njerëz atje ku është ai. Allahu na boft për aty në njerëzve që në këto momente ai përmend atje ku është ai. Amin. Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe kur çohen këta njerëz nga këto takime dhe tubime, dikush nga qielli thërret dhe thotë çohuni se Zoti u ka falur gjunahet, gjithat këta që keni pas Allahu u ka kthyn sevapin. Allahu na boft këtu në njerëzve. Amin. Nuk ka dyshim se takimet tilla dhe tubimet tilla ndikojnë shumë në pastrimin e njerëzit, në dëlirësimin e njerëzit. Nëse ne flasim në këtë serial mësimesh për pastrimin shpirtëror, për përsosjen e të palexueshmes ose e të padukshmes tek njeriu, normalisht që ulje të tilla dhe takimet të tilla ku njerëzit ulen për hir të Zotit, për përmend Allahun xhela xhelalu, normalisht që kanë efektet e veta, si më thënë, të menjëhershme në edukimin e brendshëm, në pastrimin e shpirtit, në dëlirësimin e shpirtit, gjë që normalisht jep efektet e veta në jetën e njeriu. Një njeriu i cili është me shpirt pastër, me zemër të pastër, një njeriu i cili në të brendshmen e tij është i dëlirësuar, normalisht këtë do ta shohësh në adhurimin e tij, normalisht këtë do ta shohësh në sjelljet e tij, normalisht këtë do ta shohësh në edukatën e tij, sepse normalisht ky njeriu ka realizuar dhe një për qëllimeve për cilat Zoti solli profetët në tokë, si thot Zoti xhel xhelaluhu në Kur'an, për lutjen që ka bërë Ibrahimi alayhi salatu wasalam, Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum al-kitaba wal-hikmata wa yuzakkihim. O Zot, o Allah, u lut Ibrahimi alayhi salam, u lut duke thënë, o Allah, o Zoti im, dërgon në mesin e tyre një profet i cili do t'ju lexoj njerëzve fjalët e tua, do t'ju mësoj ligjet, traditën dhe do t'i pastroj ata. Pra mësimi i fjalëve të Zotit, mësimi i ligjit dhe i traditës,
duhet që automatikisht t'japi një refleksion të brendshëm tek njeriu. Dhe ky refleksion i brendshëm quhet tezkije, tezkije, pastrimi i shpirtit, dëlirësimi i të brendshmes, pastrimi i të padukshmes, dëlirësimi i të paledueshmes. Për këtë arsye dhe Zoti i Madh në Kur'an tha, kad eflaha men zekaha, do të shpëtoj, ose është i shpëtuar, a i njëri i cili të brendshmen, a i njëri i cili veten e ti e ka pastruar. Si pastruat vetja? Kush është a i preparat i cili pastron të brendshmen dhe padukshmen dhe paledzushmen e njëriut, lidhja e ti me Zotin, ndjesia e ti për Zotin, ndjesia e ti për mbikëqyrjen e Zotit, sinceriteti, namazi, agjërimi, zeqati, e kështu me radhë, shumë gjëra ndikojnë në pastrimin e të brendshmes, ose në pastrimin e të padukshmes, ose në dëlirësimin e të paledzushmes. Dhe ne normalisht në vazhdim të këtyre mësimeve nisëm një temë shumë interesante që ka të bëjë me prerjen e të gjitha rrugëve që i japin pushtet shejtanit, djallit në zemrën e njerëzit. Zemra e njerëzit është thembra e akilit, nëse ta quajmë kështu. Që do të thotë, nëse ajo është në rregull, çdo gjë do të shkojë në rregull. E nëse problem me zemra ka probleme, atëherë gjithë njeriu ka probleme. E ky pushtet buron nga zemra. Për këtë arsye thot Zoti: "Lahum qulubun la ya'qiluna biha." Kan zemra me të cilat nuk logjikojnë. Pra logjikën e besimit Zoti e ka lidh me zemrën. Jo logjikën e të menduarit, po logjikën e besimit e Zotit Xhelaluhu ka lidh me zemrën. Që thotë nëse zemra është e pastër, njeriu mund të eci në çështjet e besimit shumë mirë. E nëse zemra nuk është e pastër, atëherë ka probleme. Kur duket që zemra ka probleme, nëse kam të sëmundje, çfarë duhet bëjmë? Duhet ta pastrojmë. Kur duket që zemra nuk është e pastër, atëherë kur shejtani, dreqi, ka pushtet, atëherë çfarë duhet bëjë njeriu? Nëse njeriu duhet të tregojë kujdes për diçka në jetën e kësaj bote, gjë e më rëndësishme për cilën duhet të tregojë kujdes është zemra e tij. Ashtu siç zemra është gjëja më e rëndësishme që njeriu të jetë nga ana fizike mirë dhe të gëzojë shëndet, po edhe nga ana shpirtërore zemra është esenciale që njeriu të gëzojë shëndet të plot për imanin dhe për besimin e tij. Për këtë arsye në asnjë mënyrë nuk duhet lejoj që dreqi shejtani të marrë pushtet mbi zemrën e tij, sepse nëse merr pushtet mbi zemrën e tij, gjen njerëz çuditshëm dhe të habitshëm, me fytyra njerëzish, po që as pak nuk kanë të bëjnë me njeriu human, me njeriu biosocial, cilin Zoti Xhelaluhu e ka krijuar njeriu e parë, Ademin alayhisalatu wasalam, dhe çdo njeriu që ndjek rrugën e pejgamberëve të Zotit Xhelaluhu. Atëherë, betejë për kështjellën e zemrës është një betejë e hershme. Nuk është një betejë që ka nisë me ne sot, që kemi një armik i cili quhet djalli, shejtani i mallkuar, i cili është vërsul dhe ka ngrit kampingje rreth kështjellës zemrave tona. Ky muhabet është i hershëm, që është në kohën e Ademit alayhi salatu wasalam. Për këtë arsye dhe Zoti i Madh dhe i dërguami i Tij Muhamedi sallallahu alajhi wasalam na kanë treguar me inci dhe me detaje se kush janë planet e armikut. Sepse ky armik, që quhet djalli, shejtani, është një armik i çuditshëm shumë. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Ai ju sheh juve, e ju nuk mund të shihni ata. Pra këtë bësh me një armik i cili është i padukshëm. Ai ekziston, është, po ti nuk e sheh dot. Që do të thotë se duhet të jesh shumë i kujdesshëm. E kush mund të tregon të ty më mirë se Zoti i cili e ka krijuar? Atëherë Zoti të ka thënë kujdes, 1 2 3 4 5 15. E ky armik nuk ka ndodhur asnjëherë që njeriu ta mashtroj nga besimi në mosbesim me shpërngulje, me katapult. S'ka ndodhur asnjëherë. Për këtë arsye dhe i Madhi Zot nuk tha latet te bjo shejtan. Nuk tha mos ndiqni shejtanin, po tha latet te bjo hutuati shejtan. Mos ndiqni hapat e shejtanit, hapat e djallit. Thot ai nëse do ta humbi njeriu, nuk e humbet asnjëherë me o Zotin ose dil prej feje. Sepse kjo do të ishte një luftë e sigurt
për humbje për iblisin dhe me fitore për njeriu, për besimtarin. Ai mundohet me besimtarin, ai nuk e lën mbas dorë dhat mesele, dhat çështë nuk është se e lën mbas dorë. Mundohet që difuz dyshimin çështet e besimit të Zotit, të ekzistencës së Zotit, të atributeve të Zotit, cilësive të Zotit, për qenjen e Zotit, siç është tek etj etj. Nëse dështon, mundohet të kapet në diçka tjetër. Mundohet të kapet në çështjet e melajkeve për shembull. Mundohet të kapet në çështjet e xhinëve, mundohet të kapet në çështjet e kaderit. Kaderi, kadaja, kaderi, caktimi, e ka shkruajtur Zoti, po atëherë pse e pas ka shkruajtur, përderisa e pas ka shkruajtur, pse ne duhet lodhemi, pse ne jemi etj etj. Mundohet të kapet në diçka që ka të bëjë me botën tjetër, po si do të ringjallet njeriu nga dheu, po si ka mundësi etj etj. Mundohet. Ai asnjëherë nuk e humtoruan. Asnjëherë nuk lodhet. Nuk ka pushim për të. Sepse ai e ka qëllimin të qartë, humbja e njeriu. Atëherë njeriu duhet të jetë gjithmonë i kujdesshëm. Për këtë arsye, ai, unë thash domethënë, ai nuk është se neglizhon, mirë po thot çfarë ata arrit, arrit. Dhe është shumë larg pamës. I sheh gjërat me larg pamësi. Sepse ka një rregull për iblisin që thot filloje ose mundohu me atë që është parsore në humbjen e njeriu. E nëse nuk mundesh, çdo gjë që çon tek dalja e tij prej feje. Sepse sipas ti, dhe kjo është rregull faktikisht e sakt, pavarësisht sa e përdor iblisi, çdo mëkat dhe gjuna është post për në kufër. Çdo mëkat dhe gjuna është post e kufrit, dërges e kufrit. Mëkatet dhe gjunahet që bëjnë njerëzit, faktikisht, këto mëkatet dhe gjunahet të regojnë njyrime, cilët kanë bënë me mosbesimin. Me kufrin, ta themi më qartë, kanë bënë me kufrin. Pavarësisht sa i nuk është kufri i gradës që e nxjerr njeriu nga besimi, ama është një lloj kufri, çdo mëkat, çdo gjuna. Për këtë arsye, nëse shtohen, ç'a ndodh me njeriu? Mund të devijojë më lehtë një njeri që ka shumë gjunahe apo një njeri që s'ka gjunahe? Kush mund të devijojë më lehtë? Kush është më i predispozuar për të devijuar? Një njeri i cili e ka mbush apo një njeri i cili ka një mëkat tek e tuk? Normalisht ky i pari. Po do thot në njëri, po mirë, si ka mundësi që thuhet kjo fjalë, ndërkohë që këto mëkate janë të vogla për shembull. Kan thënë, siç ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, thot kujdes dhe mos i nënvlefsoni gjunahet e vogla, se gjunahet e vogla janë njësoj si shkarpat. Janë njësoj si shkarpat. Shkarpat mbajnë zjarr apo nuk mbajnë zjarr? Mbajnë apo s'mbajnë? Kush tha që mbajnë? Nuk mbajnë, shkarpat nuk mbajnë zjarr. A mo ta mushësh një lugin me shkarpa, mba zjarr apo nuk mban zjarr? Ta mushësh një lugin, bën namin. Ama 1, 2, 3 nuk bën gjë. Për këtë arsye shejtani përdor me njeriu 6 forma dhe mënyra për ta nxjerrë nga rruga e drejtë. Për ta hutuar nga rruga e drejtë, për ta devijuar nga udha e drejtë. Prandaj kujdes. Nëse dështon me nxjerrjen e njeriu nga feja nëpërmjet vezveseve, dyshimeve, në thojza fakteve shkencore që shiten treg si fakte shkencore, pavarësisht se këto ka manipulime, siç është rasti i hipotezës, jo teorisë, po hipotezës së Darwinit, e cila shpjegon se kjo botë që ne shohim sot ka ardhur si pasojë një evolucioni përhershëm dhe të vazhdueshëm. Faktikisht, shkencërisht ajo njihet si hipotezë. Mirë, pa ateizmi dhe komunizmi e shiti atë si teori. Dhe normalisht çdo kush që ka pak njohuri mbi këtë hipotezë e kupton se ajo faktikisht asnjëherë nuk ka qenë teori. Mirë, po është shitur si e tillë. Kështu që shejtani si fillim ka pikësynim, thotë ta nxjerr njeriu prej feje në çdo lloj forme dhe mënyre. Për këtë arsye ne kemi kufër të madh dhe kufër të vogël. Për këtë arsye ne kemi shirk të madh dhe shirk të vogël.
Për këtë arsye ne gjejmë prej muslimanëve shumë muslimanëve të paditur, shumë që binë në kufër, binë shirk. Pse? Sepse shejtani e ka shumë lehtë të manipuloj me njerëzit e paditur, me ignorantët. Në emër traditës, në emër të asaj që kemi gjetë, në emër të gojdhënave, prallave, ku dëgjon etj., e ka shumë të lehtë. Kur i thuhet dikujt për shembullorët, si adhuron ti varrin për shembull? Ah, thotë ka dhënë prova. Filoni ka dhënë prova. Thuhet që ky ka qenë dëshmitar kur ai ka dhënë prova. Jo, dikush e ka thonë këtë muhabet, e ky muhabet është futur në bank, banka e ka shpërndarë me interesa. Punon shejtani me njerëzit, shumë punon me njerëzit. Pa asnjëherë nuk mërzitet, nëse nuk e nxjerr njërin prej feje tërësisht, e fut në një deg tjetër të kufrit, që është kufri i kujt? Kufri i vogël, kufri i punëve. Nëse nuk e nxjerr njërin tërësisht nga feja me shirkun e madh, s'ka problem thot me shirkun e vogël. Kush është shirku i vogël? Betimi, kush është shirku i vogël? Syfaqësia e zbukuron veprën se e ndonë pa njerëzit. Dëshira për të lavdruar njerëzit, dëshira për të pas zët mirë, dëshia për të pas njerëz që të pasojnë etj. Gjitha këto janë shirk i vogël, nuk janë shirk i madh që nxjerr njëri prej feje, apo konsideron shirk i vogël. Në mos tenton me njëri me diçka tjetër që është bidati. Nëse shpëton prej të parës, thotë ta fus në bidat. Me të gjitha llojet e bidatit, çdo lloj bidati që mund bëjë njeriu, për iblisin është fitore. Për iblisin është arritje. Sepse bidat çdo të thotë, ta adhurosh Zotin në një formë dhe një mënyrë që se ka adhuruar Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Ne muslimanët besojmë se bidati nuk futet në shkencë, nuk futet në jetë. Sepse shumë për njerëzve që i ka mashtruar drejqi në çështjet e bidatit, kur thua Zot një kjo është bidat, nuk e ka bëu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Kush është përgjigjja që i jep shejtani atij në vesh? Ka hyrë pejgamberi alayhiselam në avion? Pse pejgamberi alayhiselam ka përdorë makinën? Subhanallahu. Subhanallahu. Pse pejgamberi alayhiselam ka vesh kështu xhakete? Ka përdorë iPhone pejgamberi alayhiselam? E kështu muhabetesh të cilat e neverisin bisedën, ja ulin piacën bisedës. Por Zotni, kur themi bidat, do të thotë ta adhurosh Zotin në një formë, në një mënyrë që s'e ka adhuruar pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Këto çështje të tjera janë çështje dynjaje, dhe ai ka thënë për çështjet e dynjas, çfarë ka thënë? Entum a'lamu bi umuri dunyakum. Çështjet e dynjas ju dini më mirë. Ku e ka thënë këtë? Në rastin e pllenimit të palmave të Medinës. Erdhi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në Medinë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ishte rrit në një vend ku nuk kishte palma. Kush ishte ai vendi? Meka. Erdhi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në Medinë, i pa njerëzit shkonin tek palma mashkull, e merrnin lulën e palmës mashkull, e çanin kaushin e palmës femër dhe e fusnin lulën e palmës mashkull në kaushin e palmës femër. Pastaj e mbyllnin kaushin e palmës femër dhe e linin aty për një kohë gjatë, derisa të thahej komplet. Ky është proces pllenimi mekanik fizik me dorën e njeriu. Kur i pa pejgamberin sasem banorët e Medinës që kaloshin një kohë gjatë duke u marrë me këtë punë, prit këtu, fut këtu, harxhoi kohë aty. Tha unë njerëz, çfarë bëni kështu? Than ato pejgamberi Zotit, këtë duhet më e bë patjetër. Po si ta pse? Po tha që ti jenë hurma të dalin, tamam me fjellë, hurma të plenuar, hurma. Tha pejgamberi, pa ja, s'ka nevoj. Për deri sa hurmi femër e bon hurmin, pse duhet me marrë këta me i fut? Tani pejgamberi po jipte fetva fetarisht, apo po jipte fetva për çështje dynjaje? Për çështje dynjaje. Thanë sahabe të ditë që e ka mirë kjo punë. S'po lodhë mi këtë vit dhe lanë, meshkujt në vete, gratë në vete. Qa ndodhi? Atë vit bon hurmat, jo hiç. Bon. Po dolin hurmat, vogla, hurma, dobta, hurma. E kur erdi koha e viljes hurmave, tha pejgamberi sa se more, tha, që ka ndodhë këtë vit, tha, mos ka në ismunje, mos ka pas në insekt, mos ka pas në problem. Tha, një, nuk ka pas asë lloj problemi, vetëm se ti në thej që s'ka nevoj me bo këtë gjona. E vatëherë, tha pejgamberi sa se për çështjet e dynjas, ju i dini më mirë, po, dynja.
Kështu që nuk mund të më thuash ti mua, kur unë thim ti mos e bëj këtë gjë se është bidat, çdo të fjala bidat. Rrisi në adhurim, çfarë do të thotë shqip? Sajes. Fjala bidat, po ta përkthesh fjalë për fjalë, është sajes. Dhe në momentin që thu sajes, sajesa është gjë e mirë apo gjë e keqe në fe? Gjë e keqe, pse se Zoti thotë El jome ekmeltu lekum dinekum, wa etmemtu aleikum ni'meti, wa raditu lekum el islam e din. Sot ta Zoti unë e plotsova. Ka vend më për sajes? Ka vend më për rregullim? Ka më vend për përmirësim? S'ka. Nëse bëhet fjalë për adhurim, dyert janë mbyllur. Ja si lë shejtani me njerëzit. Dhe ju thotë, jo, çfarë problemi ka? Po ti ishte çdo gjë bidat, atëherë duhet më hyp në avion. Atëherë duhet më përdor iPhone-in. Themi, jo, më vëlla, nuk kemi për qëllim ne çështjet e kësaj bote dhe dynjare, kemi për qëllim çështjet e ahiret. Po kush loz me njerëzit? Shejtani i mallkuar. Të gjitha bidatet kanë lindur si pasojë e një dëshire të mirë për adhurimin e Zotit. Të gjitha bidatet që kanë lindur, kanë lindur me qëllimin e mirë. Njerëzit që i kanë bërë këto bidate, qëllimin e kanë pas të mirë. Mirë po kanë gabuar rrugën. Kanë gabuar rrugën, sepse nuk ka rrugë që mund çojë tek Zoti, përveç se rrugës që ka shkel kush? Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. E nëse shejtani i mallkuar dështon edhe në këtë situatë, se njëri e ka marrë fen me argument, për çdo gjë kërkon argument, e deshatën dhe diçka tjetër, prej gjërave që ti mund të dallosh një hoxh që është i ehli sunetit me një hoxh tjetër që s'ka lidhje me këtë punë, është mërzitja e tij kur i kërkohet argument. Hoxha i vërtet nuk mërzitet kur i kërkon xhamati ose dikush argumentin. Për shembull, erdhi dikush dhe e pyeti hoxhin, "Ta hoxh, kjo çështje si është?" Tha hoxha, "Bën ose s'bën, halal, haram, lejohet, e pëlqyeshme, e urryer." Dhe ky xhamatliu ose ky besimtari i tha, "M'fal, tha, ku është argumenti për këtë?" Shife, nëse mërzitet, si kërkon argumente, pse u flas pa? Kjo është problem shumë. E nëse hoxha e pret me kënaqësi këtë pyetje, thotë, "Po, Allahu shpërbleft. Argumenti për këtë është kjo fjalë, ka thonë Zoti, ka thonë pejgamberi, etj., për argumentet që ne përdorim si argumente në çështjet e argumentimit fetar." Kjo tregon se ky hoxh është i mbar, hoxh i mirë. Ne nuk po themi se ky hoxh e qëllon në çdo detaj të fetvave të tij, sepse nëse Imam Maliku ka thënë vetëm ky burri zgabon për Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, kush mund të jetë në një tjetër që mund t'ia qëllojë në çdo detaj? Mirë, po kjo është shenjë e mirë. Momentin që hoxha kënaqet kur dikush i kërkon argumentin, e pret mirë atë që i kërkon argumentin, madje më e mira për një hoxh do të ishte që mos lej popullin t'i kërkojë argumentin, po kur flet diçka ta përmendë vetë argumentin. Po nejse, mund të jetë çështje e shpejtë, mund të jetë çështje telefonate, mund të jetë çështje mesazhi, etj., që ndoshta ai nuk e ka kohën në dur për të dhënë argumentin etj. E pakta gjë është që kur të pyetet për argumentin, ta presi këtë me kënaqësi. Thot, "Po, Zoti ç'përblet." Ta përgëzoi personin. Pse? Sepse kështu ruhet feja. Mos ishte argumenti në çështjet e adhurimit dhe të fesë, atëherë do të kishte thonë, cili do në çështjet e fesë çfarë të dobë. Mënyra e tretë në cilën shejtani, nëse dështon tek e para dhe dështon tek e dyta, e frymëzon njeriu që të ketë guxim për të marrë në dorë kompetencat e një njeriu që jep opinionet fetare. Dhe normalisht në këtë mënyrë shejtani ka pas shumë sukses. Ose në këtë metodik, shejtani ka pas shumë sukses. E gjenë vllajnë musliman që gjithë ditën, i shkon djersa nga maja e kokës, dhe i këtë të këthoj këmës, në pizza, duke punu gjithë ditën, si del koha as me ledzu, as me studiu, as me prezentu mësime, kër bjen puna për feje dhe për argumente, mashallah. Ka e merë këj fejnë me vla, sikur ka hynë punë prapë Gjibrili a.s. Picer vlaj në fe, i pret shpata, themi në këtu nga Tirana, themi i pret shpata në 14, ilo, plëcoj e fjalinë.
14 nahit. Për punë feje i pret shpatën 14 nahit. Ska, në i gjë që mos t'japi përgjigje, mos t'japi fetva, mos boj rolin në kompetentit. Infermier vllai musliman, mashallah. Farmacist, doktor, inxhinier. Bon feje thu që ky, subhanallah, ketë hargju gjysmën e jetës së ti në islam dhe në kërkimin dhe ulumtimin e shkencave islame etjere etjere. Kjo është problem shumë i madhë. Njerëzit këtë gjë e konsiderojnë si gjëja me e thjeshtë, ndërkohë që Zoti e ka konsideruar gjën më të rrezikshme që mund bëjë njëri ju. Vetë Zoti thotë në Kur'an, وَلَا تَقُولُ لِمَا تَصِفُ أَلْسِنَتُكُمُ الْكَذِبُ هَذَا حَلَالٌ وَهَذَا حَرَامٌ لِتَفْتَرُوا عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ. Nëse do të fliste një hoxh në çështjet e mjekësisë, çfarë do të thoshte, çfarë do thojte populli për të? Nëse do të fliste një hoxh për çështje arkitekture, çfarë do thoshte populli për të? Nëse do të fliste një hoxh për rregullim celular, çfarë do thoshte populli për të? Thashim pa pyetur valla, e di gat gjitha këy. Ku të shon mushka o hoxh? Dhe shumë drejt, ti ke marrë për hoxh, valla, nuk ke marrë për. Atëherë pse mos jetë e njëjta kritikë dhe e njëta sjellje në njëri u cili s'ka lidhje me fenë, me kuptimin e studimit, ullumtimit, në këtë kuptime, sa e njëri u mund t'jabit përgjigje për gjëra thjeshta, asë problem s'ka. Me po që të boj kompetentin dhe fetvaxhin, të hedhi firmën e emër të Zotit, valla, kjo është rrezikshme. Nësa të thotë shok të pejgamberin sasëm, shok të pejgamberin sasëm, në një çështje, shkon të fetvaja në 28 njërës, gjithë e postojshin fetvan. Dhe e sa këthe e prap të kipari, që do të thotë kjo postimi fetvaz, që do të thotë? Do të thotë ti esh kompetent. Ta dish se qartë të pret të egzotin botën tjetër kër përgjigjesh në qëtët e fejës. Ndodhë në një mezhlis, është hoxha prezent, dhe në gjemotlit ose besimtarët prezent, hidhet një qështë e feje, tak, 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 hoxha, mashallah, të marrë dhije hoxha. Se si kam jaftu hoxhës 8 vjetë duke marrë dhije, nuk i kam mjaftu 10 vjetë dhe 12 vjetë, po do të njohë edhe xhamatliun duke dhonë fetva për para ti. Gjë që të regon munges pjekurie, gjë që të regon munges dije, gjë që të regon guxim, Zotin arruj. Dhe kjo është një metodik, ose një form dhe një mënyrë që shejtani mallkuar mundohet që ta humbi njëriun. Sepse ka keq sa të fitoj njëri u guximin. Pastaj, vjen një fazë të atil, që kur pytet, i vjetur mos më dhonë përgjigje, se ka dhonë përgjigje për 4-5 çështje që ndoshta edhe i ka pas ditë, dhe kur pyetet për çështjen e 6, sa kaq dia i shkreti, dhe kur pyetet për çështjen e 6 apo 7 apo 8, për cilën nuk ka, që thotë se di i vjetur, se i thon hoxha ti, në polici i thon hoxha, është polici thjesht i shkreti, po këti i thon hoxha se, ma shata kjo gjithmonë ka dhonë fetva, dhe vinë një moment që të shkëm pysim hoxhen, në thojza, e kjo hoxha s'di qatë përgjigjet, atëherë, po pa përgjigje nuk rridot, se e ka fitu titullit. Atëherë fillon dhe prodhon, edhe i thot që i toni, mduket se i herë filoni ka thonë, mduket si kur e kom ledzu, mi përgjigje mduket si kur a je bon ligjë, dhe kështu është një fjallë. Pra ne duhet me qenë një ju i kujdeshëm. Nuk ka gjë më të keqë se një ju të boj kompetentin, në qështit e fesë, duke mos qenë kompetent. Unë nuk përjashtoj rastin, që të ketë individ cilët ka kohë dhe vide që rrinë në për mezhliset e dijes, rrinë në për vendet ku jepet dija, janë të sigurt se ku është argumenti për çështjet e caktuara dhe mund të japin fetva, mund të përcjellin ligjin e fesë dhe të thotë kaq, kaq mbaroj. Me kaq mbaroj çështja ime. Dhe jo pastaj të futet në çështje më të thella. Nëse ka njerëz të tillë, e kanë për obligim që atë që e din ta japin. Dhe e kanë për obligim që atë që nuk e din, thonë nuk e di këtë punë. I orienton njerëzit atje ku duhen orientuar. Mënyra tjetër, ose një rrugë tjetër është që ta fusi njërën në gjunahet e mëdha. Në gjunahet e mëdha. Kush quen gjunahet e mëdha? Të gjitha gjunahet për cilat është thëmë se kush e bën këtë punë, është i mallkuar. Kush e bën këtë punë, ka bërë gjunahet madhë. Kush e bën këtë punë, ka një nen në kodin penal islam në këtë botë. Kush e bën këtë punë do të dënohet në këtë mënyrë apo në atë mënyrë botën tjetër. Në xhenem në këtë mënyrë ose në atë mënyrë. Kjo tregon se mëkati është i madh.
E nëse dështon edhe në këtë çështje, atëherë mundohet që njeriu ta mbush me mëkatet vogla, që ne pak e tham edhe më herët, këto mëkatet e vogla janë të lehta për të ushuar, abdesi i shkatron, namazi i shkatron, agjërimi i shkatron, xhumaja i shkatron etj. Pra janë të lehta për të shkatruar, për të prishur, mirë po në momentin që njeriu të tepron to shumë, atëherë ato fillojnë marrin pushtet edhe forcë. Atëherë ata marrin pushtet edhe forcë tek njeriu. E nëse njeriu shpëton dhe prej këtyre, atëherë mundohet që ta angazhojë nga punët e mira të mëdha, me punë të tjera të cilat nuk janë në gradën e tyre. Për shembull, mundohet njeriu përpall një momenti që është falja me xhamat në xhami, dhe një punë tjetër të mirë, cilën ai mund ta bëjë dhe mas faljes. Shkon shejtani dhe angazhon me atë punën tjetër të mirë, që si e si ti shpëtoi kujt, ti shpëtoi faljes me xhamat. Sepse falja me xhamat çdo të thotë, ti je në besë të Zotit. Falja me xhamat çdo të thotë, ti je 27 gradë më lart se sa falja në vete. Falja me xhamat çdo të thotë, shuarje dhe fikje e gjunaheve, gjitha. Që shejtani angazhon me diçka të gjitha, ajo mund të jetë punë e mirë, po mund ta bëj atë pas namazit me xhamat. Për shembull, shkon dhe viziton një vëllai musliman. Vizita e vëllait musliman e angazhon nga falja me xhamat. Po vizita e vëllait musliman nuk mund të bëjë pas farzit me xhamat, mund të bëjë. Po ja aty vazhdon, e harxhon kohën atje dhe ikën farzi me xhamat. Mund të ikin dy farze me xhamat. Atëherë angazhon me punë të mira ndaj disa punëve të tjera që janë më të rëndësishme ose më të mira. O, e në mos, edhe pra edhe nëse këtë pikë, do më thënë, a i dështon, do më thënë, e hum, atëherë mundohet që t'i bëj vezvese njëriut kura i bën veprat mira. Që do thotë, ti me të vërtet vjen më u falë me xhamat, po kur vjen më u falë me xhamat, si kishte emrin ai që u merrte me namazin? Si kishte emrin? Ani e ke emrin ti? Shejton. Si kishte emrin? Ha? Gert. Si kishte emrin? Ai që merre me namazin. Si ishte? Ha? Karin. Ja, ja. Karini është delegati për hershëm. Flitet për një që vjen vetëm namaz. Sa fillon namazin ti, fillon punën e, aktivizohet. Ha? Si? Khanzeb. Është njoni që merë vetëm namazin. Theti Allahu Akbar, a i hynë punë. Në rregull, do me dhonë sa dekati, a i hynë punë. Është tjetër, lloj tjetër. Shkon ti me marë abdes, fillon punë një tjetër. Shkon mu pastru në banjo. Isha i dita aty, ke abdesonja, edhe po shifsha, po bëjshë mu abet me dikë, njëmoni po merë të abdes. Pa dhe mu po e shifsha. Sa që vla që po bënë, sa të marë abdes. Sa që këshu abdesi, se jë mbo muslimone, dhe tani nuk kom panë e herë. Po e thëmë, mbohet ta sikur nuk i kom la veshët mirë. Thash, që të heqë veshën për vene të rëpur. Pra, ideja është, kur ti je duke bo veprat mira, vjen dhe të ngacmon veprat mira. Mundohet që të hutoj, mundohet që të prek, mundohet që si puna ti, që ta kina falë 3 rekata dhe jo 4 rekata, ishte i sigur dhe i mi fjallë, dhe kishte drejt që ishte i sigur. Atëherë le të vazhdojmë, këto ishin ajo që Zoti thot hutuat, hutuat, çdo thot hutuat, hapat dhe gjurmat, dhe asnjëherë domethënë shejtani nuk e humtoruan me njeriu, është lehu thon arab, lehu nafsun tawil. I merr gjërat më shumë larg pamësi. Strategos. Prandaj ti duhet të qeni kujdesshëm.
Nëse bëhet fjalë për punë të mira, asnjëherë mos i nënvlerëso. Nëse bëhet fjalë për gjuna dhe për mëkate, asnjëherë mos i nënvlerëso. Nëse bëhet fjalë për njerëz, asnjëherë mos nënvlerëso. Mos i nënvlerëso të mirat, mund të jetë një e mirë sebeb peshorja barabartë ditën e gjykimit. Vjen një subhanallah, që ti e ke thonë ku dëgjon në një moment, peshorja e veprave të mirë peshon më shumë, peshorja e veprave të këqija fluturon në ajër dhe bëhesh për banorëve të xhenetit. Një fjalë e mirë që e ke thonë diku, që ti as se ke pas ndoshta mendjen aty, ja, pa ama është regjistruar. Një sadaka, një lëmosh, ora 100 lek, ora 50 lek, mund bëhet sebeb që të shpëtosh nga zjarri i xhehenemit. Po për Zotin, ittaqun nare walau bi shiqqi tamra. Ruhuni prej zjarrit xhehenemit duke dhon qoftë edhe një gjysmë kokrë hurme arabe. Sa është gjysmë kokrës hurmës? Sa peshon? Asgjë s'peshon. Çfarë çmimi ka? Hiç. Mund bëhet sebeb për të shpëtuar nga zjarri xhehenemit, po për Zotin. Mund bëhet sebeb për shpëtuar nga zjarri xhehenemit. E njëjta gjë ndodhet edhe me gjunahet. Ke dalë barabart, i gibet që ke bo për x-in, apo për y-lonin, a ka peshore ditë në gjykimit? Ka peshore. Po peshore shërë do të peshoj, do të peshoj tre gjëra, do të peshoj regjistrat, do të peshoj njerëzit, dhe do të peshoj punët. Apo jo? Si do të peshoj njerëzit? Anë. Në bazë të veprave. Ku e ke argumentin? Thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në një hadith, do të vijë ditë në gjykimit me besimtarin e madh të shëndosh, të shëndetshëm, edhe vijet në peshore e nuk peshon tek Zoti asgjë. 0-0. Ky mund të peshojë 200 kg, po ta shohësh kallup. Vijet në peshorën e Zotit 0. Dhe mund vijet, thot, ditë në gjykimit me besimtarin, i dobë, i marun, thunë që kjoj, sa peshon kjoj, me gjithë roba, me pas për ta fut në ujë 27 kile e gjysë. E kur vijet në peshore, thot, e rëndon anën e peshores, ose pjatancën e peshores, e rëndon, e hedhë në tokë, a që i rëndë është të këzotë i gjellë gjellanu. Atëherë, nuk kepë se të nëmblefsosh prej të mirave, sepse nëse nënvlefson të mirat, i ka hapë rrugën kujt për në zemër drejtë. Mos i nënvlefson të këqijat, se nëse i nënvlefson, ja, mund bëhet sebeb diçka që ti si kushton rëndësi. Nëse armiku që ka zën prit, anës të kështjelash, e bën një çengel militar, edhe e kap diku atje, edhe ti thua, që ka për të bëhet çengeli? Ha? Bën çengeli puna apo nuk bën? Bën apo jo? Po çe bën çengeli? Ngre pesh kalam? Çe kala është? Kala kartoni? Bravo. Ai çengeli bën punë të madhe. Hyp dikush atje lart dhe fillon puna, hap dyert, ai dhe po hapën dyert, mbaroi. Mos harroni atë që thamë më herët. Çdo mëkat është ky çengeli. Çengeli i kujt? I kufrit. A nuk dim ne njerëz cilët kanë qenë me fe dhe me besim dhe sot nuk i gjejmë askund? Në asnjë listë? Çka ka ndodhur me këta njerëz? Thjesht ja kanë hapur rrugën. A e kanë hapur rrugën? E pa po u fut. Ajo, po u fut, si me thënë, lumi, ose po u fut uji me i fjalë, merë për para, pastaj qa gjej, Allahu në rrëmë. Pra ne dhe duhet besimtarë me qenë i kujdesshëm. Prej mënyrave që shejtani përdorë, do me thënë, në humin e njëri dhe ne e lanquam pak mësimin e kaluar ishte, fanatizmi mbas emrave dhe emërtimeve dhe lënja e përmbajtjes së gjërave.
Ka njerëz që kapen me emra shumë. Me emërtime, me tituj. Ndërkohë që realiteti i tyre, jeta e tyre, adhurimi i tyre, përkushtimi i tyre, sjellja e tyre, edukata e tyre, komunikimi i tyre me njerëzit nuk ka të bëjë fare me emërtimin që ai pretendon. E ky është problem shumë i madh. Në fen tonë nuk ka asnjë lloj problemi që besimtari të etiketohet me një etiketim që ai sheh se është kjo një rrugë që brenda islamit që e çon njeriu tek Zoti. Siç është rasti i mëdhëbeve, siç është rasti i emërtimeve në emrat e dietarëve, për shembull, sistemi për shembull mëdhëbi Hanefi, mëdhëbi Shafi, mëdhëbi Maliki, ose në emrat e dietarëve nuk përbën asnjë lloj problemi deri kur kjo, deri kur ky emërtim nuk çon në fanatizëm. Në momentin që çon fanatizëm dhe në luftë dhe në urrëtie, atëherë emërtimi bëhet i urryer. Edhe një problem tjetër, në momentin që emërtimi humb përmbajtjen dhe mbetet thjesht emërtim, atëherë prap bëhet problematik. Dhe ne normalisht gjatë mësimit kaluar e tham këtë gjë dhe nuk duam ta përsërisim. Një problem tjetër ose një mënyrë tjetër, një rrugë tjetër që shejtani i mallkuar mundohet që depërtoj tek njerëzit është paragjykimi i njerëzve, paragjykimi. Në përgjithësi njerëzit janë të gatuar që të paragjykojnë. Pse e bëri, pse e tha? Po tek muslimani nuk duhet të jetë kjo natyrë. Në momentin që është tek muslimani do të thotë se ky muslimani ka i problem me kuptimin e fesë tij. Kush është problemi me kuptimin e fesë tij? Zemrat e njerëzve janë pronë e kujt? Pronë e Zotit. Ç'pun këti? A kishte ardhur filloni me ardhmë me ardhmë në xhami, a? Do votat ai, do votat e një ka ardhmë, se do më fitu votat. Po ç'ke emër shpirt? Ç'të duhet me këtë pjesë? Ti më një herë ke marr ndonjë çfarë kompetencën e kujt? Kompetencën e Zotit. Kush ta dha ty drejtën thush? Si ta pejgamberi sa sem? Tha o pejgamberi i Zotit tha. E tha, la ilaha illallah, pa e tha prej frikës. Faktikisht, po ta marrësh me logjik, e tha prej frikës aja po jo, po të ecësh me logjik, e ka thonë prej frikës. Që që ndodhi? Dikush po bënd të kërdin në musliman, po kur them kërdin, nomin po bënd të në musliman, të i vra. Dhe i sa erdi një moment, njoni, një burri zgjut prej muslimanve, që kishte emrin, Usame tu Ibn Zejd. Tha orë, kjo të bo nomi, tha t'i gjej rastin këti, tha, nuk ja vlen, tha më umor me tjere. Tha i po bon të namin. Pam, i shkojnë në befasi, se mos në animoni ju me nëjë fjalë shqip, unë ngell këshu dhe ju ma shalat unë pamu, se mos në animoni këshu me nëjë fjalë. I shkojnë në befasi dhe e zunë i keqë. Kure pa kjo, nërmërisht, Usame Ibn Zejd ka qenë shumë i shkathët, i ri ishte, slodhët i rjuas njëherë, mashallah, i vihet, deri, e pajë që ishte puna keshë, s'kishtë nërmend me ju nda këj muslimani këti. Ne se tentoja i ta ashtu të lunda, aje kështë e vend si piksynim këta mi fjallë, o këj, o hiqë. Ne se në lufti me Sibër, deri sa e vuni një pozicion të atil, që a i s'kishtë në këtë shkonte. E vuni, se me thonë në një kënd, nuk kishtë në këtë shkonte më. Ha, të dhe shafirë. Kërë nëzorim me bo kurban, a i tha, la ilaha illallah. E në kërë i tha, Muhammedur Rasulullah. Se të kanë gjellë gjusë ma shahadetit pa plëcu. Më shafirë, ta një gjithë me thonë, la ilaha, ta një që e pe vezullimin e shpatës duke të ardhë mbi kokë. Edhe ky nuk e mori për ndonjë gjë të madhe këtë punë, dhe shkoi të tregoi pejgamberit sa se. O pejgamberi Zotit, ai që po na bënte problem, ja hoqa kokën. Po si? Pa derisa e zunën në një pozicion kur s'kishte shkonte, dhe kur bona gati me i qujt, ai qafiri tha la ilaha illallah. Edhe un tha e vazhdova. Si tha pejgamberi e vrave tha? Po tha e vrave. Po si tha e vrave mas i tha la ilaha illallah po tha? Po si tha pejgamberi sa se? O pejgamberi Zotit po tha se ishte keq. S'kishte ku shkonte, tha prej frikës. Qa i tha pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam? Si tha, ja qave zemrën ti, shqip. Ja qave zemrën ti, e letëzove zemrën e ti.
Ku e peti se e tha prej frikës? Ky tani filloi të arsyetoj, doli puna nga lëvdat, nga krenari në mbrojtje, o pejgamberi i Zotit, po situata. Thotë pejgamberi, madha të fal bi la ilaha illallah idha ja'at yawm al-qiyamah. Çfarë do të bësh me fjalën e tij la ilaha illallah po erdhi ditën e gjykimit me kërku hakun? Çfarë do të bësh me fjalën la ilaha illallah? Çfarë do t'i thuash Zotit? Atëherë mos parajgjiko. Mos parajgjiko. Mos parajgjiko musliman, mos i parajgjiko. Ah, ka pas se ka në gjonë, shkemë shpirë. Kur për e hapë rrugën, drejqit. I jakum më dhënë, ruhën i prej kujt, thotë Zotin Kuran, thotë e mërës asem, i jakum më dhënë, ruhën i prej parajgjikimin. Në kohën e pejgamberit sasem, kishte hipokrit apo nuk kishte hipokrit? I dinte pejgamberi kush janë hipokritët apo jo? I dinte apo jo? Pse nuk i tregoi? Se do të na lejte këtë rregull neve, kush është rregulla? Trajtoi njerëzit siç paraqiten. Trajtoi njerëzit siç paraqiten. Kush na bën si burr i mirë, ne themi është burr i mirë. Ne nuk themi është burr i mirë dhe pik, se themi inshallah, kështu shpresojmë. Kështu na duket neve, po fund e fundit zemra e tij është në fund. Ke Zotë Gjellë Gjellalë, mos parajgjiko, mos parajgjiko, dhe më e keqë se parajgjikimi, a dikush është të menduar i të keqë, sa e ti mund parajgjiko, pse e ta kjo, shpëton një i për i kësaj, vështirë për të shpëtu. Problemi me i madhësh, kur ti mendon keqë, kur ti e vullos, tu e ka bo për këtë shkak, është ndryshe kur tjetri ta deklaron një gjë të tillë, thotë gjë, unë e bona për këtë punë, dhe ti e more prej ti. Dhe është ndryshe kur ti e vulos vetë këtë punë, e betis vetë këtë punë. Ore, asë për mirë nuk lejohet me i vulos gjërat. Nuk lejohet, fetarisht me thonë, Luli, për shembull, është mashallah, është i devotshëm. Fetarisht mu nuk me lejohet një gjë të tillë. Me vulos asë për të mirë nuk lejohet, jo më për keq. Themi po, shpresojmë që jeti. Allahu i din zemrat, po neve na duket prej robët e vore, etj, etj, mohabet të tilla, përgjithshme. Po vulosi nuk bën. Atë nëse nuk bën vulosja për mirë, llogariti se çfarë mund të ndodhë në vulosjen për keq. Allahu na rrit prej mënyrave që shejtani përdor për humbjen, ose janë prej rrugëve të shejtanit për të fituar pushtet në zemrën e njeriut, është ndjekja e kujt e gabimeve të njerëzve. Si puna e kujt, thot Shekhu l-Islam të imi, si puna e kujt, si puna e mizës, thot. Në qofse njëju ka një plagë në trupin e ti, miza ku shkon, të këveni pastor apo këveni pistë? Të këtë plaga, të këveni pistë. Ka njërës që janë si puna e kujt, si puna e kësaj mizës. Ku ka plagë, ku ka qelë, ku ka pislik, aty shkoj. Allahu në rujtë, Zotë, Gjellë Gjellaluhu, në rujtë për këtë njërës. Prej rrugëve që përdor shejtani për të marrë pushtetin mbi zemrën e njerëzit është hapja e derës së dotës tek njeriu. Është një derë që quhet dera e drejtit. Porta e drejtit. Kjo kanalja që quhet zemra e njeriu, kjo kështjella ka një portë që quhet porta e drejtit. Në momentin që njeriu i hap derën dota në të ardhmen, avash-avash për të vi koha, aty ajo porta hapet vetë, lirohet. Është stil kaubojs kjo porta. Momentin që një thot do të, i lirohet ajo, si quhet, mentesha, i lirohet, del prej kontrollit, edhe ajo porta bëhet, si, ja, nuk është kështu, është kështu ajo, si është kështu, kështu. Njona quhet do dhe tjetër quhet të, do të, do të. Mos e hap derën, do tës. Kjo porta do të, jashtë është shkruajtur do dhe të. Nga mrena është shkruajtur i fjalë tjetër. Si e stakë për laj, në vete jo për jo. Inshallah, do të shkruajtë për mrena. Allah, më stanë. Kushta inshalla thotë stagfirullah. Hë, që është këtë përmena derës? Hë?
Ja. Bravo, kush? Me Allah shumë letë. Sikur. Sikur. Ta kisha bok shumë. Sikur ta kisha bok shumë, du t'kishe të nuk kështu. E, mbaro, iku! Iku, tha pa i gëmërës asem. E? Mos pu sikur ta kisha bok shumë, du t'kishe të nuk. Ska mu, iku e mua bet. Mos jap derën shejtanit. Pra ka dy lloj hapje derë për shejtanin. Nga jashtë, do të. Nga mrena, lirohet vetë, si, duke thonë sikur. Në momentin që te sikur, i the, hajde se u hap dera. Mënyrë ose formë tjetër është vetë çudia. Kur njëri u bën një gjë të mirë, edhe fillon të rëmbo, mashallah. Për mashallah, sot për namaz dhe atësia, kam qenë, mashallah, kam pas dhe vëshmërin 100. Dhe shef vetën e vetë, i duket vetja, mashallah, Allah, me lek që jetën bësi për faqin e tokës. Allahu në rrujt. Vetë qudia është rrugë për rrugëve, po për aty në rrugëve të shpejta, jo për aty në rrugëve me mundë, që shejtani nësë i hypë, vetë quditjes, me shumë shpejt pushtet, mi njëri ju. Allahu në rrujt. Prej mënyrave që shejtani përdorë për marë pushtetin mi zemën e njëtë, sa ko kemi? Është hotimi. Nëse kemi të bëmi një kështjel e cila ka rojtar, dhe këto rojtar janë vigjilent, mashallah. Dhe thamë kjo kështjel është e ndryquar, çdo gjë shifet. Si kur një flet me lujt, një pend me lujt, në fund fushës, dritat, ndryqimi, e dalojnë me njëherë. Atëherë armiku përdor një formë tjetër, që mund të rezultoj shumë e sukseshme, për të marë rrugën në këtë kala, ose në këtë kështjel, që quhet zemër. Fush është hutimi i rojtarve. Hutimi. Me i hutu. Me i qunë gaflet. Kjo gaflet, këshumë si kur ta mbush, shprej gaflet. Që të binë gaflet. E përdorin shumë trojet shqiptare, po këtu këtë nuk përdoret. Gafleti, hutia. Në çdo lloj forme dhe mënyre, ta hutoj. Në njëherë të huton edhe me punë të mira. Si që ndodhi me kë, me Sulejmanin alayhi salatu wassalam. Sulejmani alayhi salatu wassalam ishte një pejgamber që ishte i dhënë mbas kuajve. Po jo se i kishte hobi. Se thash, jo se i kishte hobi, ha? Ai thon hobi. Ha? Jo se i kishte, si më thënë, ka fjalë shqip kjo? Pasion. Jo se i kishte pasion thjesht për bukurinë e kuajve, ose për muskujt e kuajve. Kishin fut në Facebook, thojte, miskali. Kjo është pasion i smur. Sulejmani alayhis salam nuk i kishte thjesht se është i bukur kali e ka fundët e bukura flokët e gjata. Sulejmani alayhis salam e dojtë të kuajt për i gjatë tjetër. Pse? Pse i dojtë? Për luft. Po pse luftojnë pejgamberin? Ha? Pse se luftojnë? Njerëz janë dhata. Pejgamberi alayhis salam, Sulejmani alayhis salam i dojtë kuajt shumë, sepse shifte të kuajt një prej sebebeve që Zoti ka bërë që njëri të jetë dhe fitimtar në luftë, dhe merre shumë me kuajt. Kohën nëse në thojza, në tek Sulejmani alayhis salam do të kishte pak kohë të lirë, atë kohë të lirë harxhonte ku me kuajt. Kali është kafshë bekuare, begat. Dhe një herë duke u marrë me kuajt, i iku namazi i qindis.
kur i ran mend, tha rduha alej. Gjithë kuajta që jam marrë nga ikin diadrin akşam mi kthen edhe herë mbrapsht. Edhe shkoj atje dhe boni i punë. Kush do me ditë se çfarë ka bolë të zoj surën? Cilën surë? Mija nga shpia. Kush është ajo surë që thot Sulejmani rduha alej? Fatafiqa mashan bis suqi wal a'naq. Është tek xhuzi Ahqaf. Tek xhuzi Ahqaf. E rëndësishme. Na gjeni inshallah vashavash. Gafleti ose hutia është prej mënyrave që shejtani, mundohet të depërtojë tek njeriu. Ky gaflet, ky hutim mund të jetë edhe në gjëra në pamje të jashtme të mira, siç ishte rasti i Sulejmanit alayhisalatu wassalam, po ne nuk themi se Sulejmani ra në kurtin e djallit mallkuar, po u hutu sepse fundi i fundit ishte njëri dhe fundi i fundit do të ndodhte diçka e tillë që na transmetohej neve. Po ndodh shumë shpesh që në emër të mirës njeriu hutohet nga bona të tjera, ndërkohë që mund të jetë gafleti, hutia edhe me gjëra të tjera të cilat janë të dëmshme për njeriu, mundohet ta hutoj derisa njeriu dorëzohet, Allahu na ruaj. Mirë vëllezër. Puna e mbrojtjes nga këto, si themi, ose për të pas kujdes ndaj këtyre mënyrave ose rrugëve që shejtani përdor për depërtuar tek njeriu, nuk mjafton që thjesht njeriu thotë a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Thush a'udhu billahi minash shaitanir rajim është gjë e madhe, sepse ti i mbështetesh Zotit, kërkon ndihmën e Zotit, tregon se i dedikohesh Allahut dhe s'do të jesh pjesë e shejtanit dhe grupit të tij. Ti e merr forcën prej Zotit, energjinë prej Zotit. Ai ka pushtet mbi gjithçka dhe si pasojë ka pushtet mbi shejtanin e mallkuar, po kjo nuk është e mjaftueshme. Që një thot me fjalë "Audhu billahi minash shaitanir rajim", mu çdo gjë mbahet dyst, çdo gjë bëhet mbar. Normalisht ka ndikimin e vet, ne nuk e mohojmë këtë fakt. Mirë, po njeriu duhet që të punojë. Duhet që të lodhet, duhet që të kujdeset, duhet që të jetë i vëmendshëm. Për njerëzit që flejnë gjumë, për njerëzit që e morin këtë punë me huti, për njerëzit që janë dembela, nuk është punë kjo punë. Besimtari duhet të jetë vigjilent, duhet të jetë i kujdesshëm. Dhe nga momentin moment që në këtë fush e cila është fusha e kalas apo kështjellës e zemrës, në momentin e parë që vjet re diçka, absolutisht merr masat më një herë. Jo vetëm kaq, po nuk rrin në pozicionin e mbrojtjes, po merr pozicionin e sulmuesit. O zotni, mos e lë armisht ngrejn çadra fushimi rreth kalastate. Mos e ço punën deri në atë grad. I tia i cili merr territor. Sepse edhe të presësh, edhe të rish vetëm të vrojtu çfarë do të bëhet dhe ky problem është. Mundohet të marrësh terren. Si merret terreni? Si merret terreni? Shkojnë tek Ibrahim ibn Edhem dhe i thonë, si ka mundësi që bëjmë lutje dhe bëjmë dua, mirë po, s'po shofim gjonë dritë. Ibrahim ibn Edhem jep një përgjigje shumë interesante që do tjetë dhe ajo që ne do të mbyllim këtë mësim. Bismillah, alhamdulillah, u salatu u salam në Rasulillah. Tha ju boni të të gjera që smeritoni që Zotit i përgjigjit lutjive tuja. Araftumullah, walem të kumu bi haqqihi.
E keni njohur Zotin, po nuk po çoni në vend të drejtat dhe atë që Zoti meriton për jush. Këtu, ka nevoj më undale dhe me majtë një ligjerat. Ku i kemi, kemi shkelin e të drejtat, ka shi Allahut. E njoftët Zotin, e nuk po qoni në vend dhe tyra që kini ka shi Zotin. Të drejtat e Zotin nuk i kini qonë në vend. Të në qërë po kërkon për Zotin. Thot, kara të mulë Kur'ane, u alem ta me lubi hodudihi. E ledzoni Kur'anin, po nuk i përmbaheni kufive që Kur'ani ju ka vendos. Se vërtet kjo apo jo? A jemi ne Kur'an që ecën bitok? Zë thot Kur'an që ecën bitok, me qenë hafiz, jo për Zotin, jo vëllahi jo. Kur'an që ecën bitok do të thot, jeta jote tjetë brënda normave që ka para përcaktuar, para shikuar, orientuar Kur'ani për ty. Araftum rrasul, e kultum, në hibur rrasule sallallahu aleyhi sallam, o lem të amelu bisun në ti hi. Ju thoni, që e dumë shumë pejgamberin sallallahu aleyhi sallam, dhe nuk punoni me traditën që ai juve ju ka lënë, për të ecë në traditën e ti. Si më pretendosh se e do, për të ecë në një rrugë tjetër, nga jo rrugë që ai ka ecë. E du fort të lutin, ndërkohë që së ndjek rrugën e ti, ku është dashuri jonë? Ai që e donë, inë lë habibe, lil habibi muti'u, ai që e do dikë e ndjek e pason. Dashuria të bën që ta pasosh dikë. Dashuria për Muhamedit sallallahu alajhi wasallam duhet të bëj ty që të pasosh rrugën e tij. Thot kultum nakhsha al-maut wa lam tastaid lahu. Ju thoni që ja kemi frikë vdekjen, po fare s'përgatiteni. Një që i friksohet vdekjes, çfarë duhet bëj? Përgatitet. Po pse duhet përgatitet? Se me gjitha të mira që ka vdekja brenda, ka shumë të mira vdekja brenda, ka vetëm një të keqe. Kush është e keqja e keqja e vetme që ka vdekja? Njonit ngrejtor, nuk kam si, edhe as njonit s'përgjigjet. Po, kjo është problemi për Zotin. Vdekja ka shumë të mirë, sidomos për muslimonin. Për Zotin, vdekja për muslimonin është mirësi e madhe. Amo vdekja ka një problem. Problemi i vdekjes është se nuk ka një afat. Nuk ka një moment që dihet. Ju thoni që i friksohemi vdekjes, a por bodhe në erë muhabetin tavolin ose në takim, a vdekja vallaj. Zotin arrujte, ku të gjënë thunë, mashallah, mo këto, realisht, përgatitin për vdekjen apo nuk përgatitin? Allah vani, a përgatitin apo janë. Kultum, inë shëjtane lëna adukun, fe e ta'atu muhu bil maasi, ju thoni që armiku, shëjtani, shëjtani është armiku janë, kemi një armik, që në ka njës luftën që shkohën e Ademit a.s. në ka zonë pritën, është betu, shumë teori, mashallah. Nga nga tjetër, që të thotë shejtani? Bindje, absolute. Qa armik, është quat armik, mo? A i quat mik? A i quat armik në thojza? Po, në thojza quat armik. Po në momentin që fjallën armik e futën në thojza, quat mo armik apo jo? Quat mo armik. Në momentin që ti the, shejtanin e ka marmik, dhe unë kërë ledzova këtë fjallën tate, ledzoja ty, shejtanin e ka marmik dhe e ke fut në thonjësa. Qa kuptojnë për i kësaj fjallë? Se e ke armik apo jo? Ti thu armik me kuptimin metaforik. Ti thu armik me kuptimin e ledhatimit. Pse se armik edhe ti bindesh, sigur nuk shkon. Kultum thot, në hafun narë, o arhak të më në fuse kënfi, thoni thot që i fiksohemi gjehenemit, ndërkohë që
U bot copë për të shku në xhenem. Allahu na ruaj. O vallaj xhenemi, llojet e xhenemit, mënyrat e djegës në xhenem. Çfarë nuk na ka treguar Zoti në Kur'an për xhenemin? Në mënyrë që xhenemi mos ishte enigmatik. Mos kujtojte në njëri se fjala xhenem do thotë ëmbëlsirë në botën tjetër. Jo, më jo, është diçka që djeg, diçka që shkatron zorët, diçka që ta hedh fytin tokë, diçka që ta hedh lëkurën dhe mishin e fytyrës në tokë. Është i keq, është tmerrshëm. Gjithë tonë që e kemi frikë xhenemin, ndërkohë që u bot cop për shkuën në xhenem. Po normalisht bëhesh cop, për shemb për të bënë një kontratë kamatën në bankë. Sa do të lodhesh? E firmos këtu, e firmos atje, e bë kontratën, koliterolin duhet që duhet ta bish aty që më vërtetosh që ti ke mundësi me vërtetue ku dëgjon etj, fut letra, qit letra, bi argumente, bi tapin, bi hipotekën, gjitha. Bosh cop për çfarë? Për xhenem. Allahu na ruaj. Sot thoni që i friksohemi xhenemit dhe u bë cop për shkuën në xhenem. Kipat e to që shkojnë ke kuqe dhe ke e zeza. Shkojnë në njënë i për aty 4 orë. Ashtë lodhja për nuk është lodhja, është munda për nuk është munda. Valaj lodhja e madhë është. Po kjo lodhja për 4 orë, është për 5 orë, është për 7 orë, është ku të da qojë këtë njëri? Gjehenem, Zotin Arun. Pra thoni që i friksohemi gjehenemit dhe u coptut për shku në gjehenem. Si kur kjo 4 orë është kjo robi që nejti ke e kuqe dhe ke e zeza, ose të gëpit shtatat që ti dalin në një herë, si kur këto 4 orë ti kishte hargju të falë namaz note. Po për Zotin, Allahu do t'i hapte riskun, Allahu do t'i largon dhe brengat, Allahu do t'i mjullë të borgjet. 4 orë ti rite Allahu me balin në seshde namaz note, 2 orë sa rinë aty, tregon njëri për çunave, kam letë sa histori shumë interesante, se kanë qenë disa prej muslimonëve të sprovuar, rishën aty, bodyguard, edhe të regojnë histori të tila, çuditshme për Zotin, do të regojnë një se, mos të i lejnë pikat mazdore, ju do të qeshni, po nuk është për qesh, për Zotin kjo është e vërtet, vallah është e vërtet, gjoje, e të hapte portokallin njëri, për këtyn e njerëz të sprovuar me këtë sport, e hapte portokallin dhe e ndante në dy pjesë. Gjysmën e hajtë vetë për Zotin dhe gjysmën e lejtë aparatit, kompjuterit. Jo vetëm kaq, po për Zotin fliste me të, se të haje, haje ti. Për Zotin. Wallahi billahi, për Zotin. Dhe nuk ja lejtë gjysmën e portokallit top. Ja bëjtë fela fela. Allahu na rujt. A është lodhje kjo? Për Zot. Është mund me u coptu robi për ku? Me u coptu për në xhenem, Zotin e rujt. Një njëri i cili do të shkoj deri në imoralitet me i femër, lodhët apo jo? Që mos ta shofi njerëzit, që tjetë më shethësi, harxhon leke, ku dëgjon, deri sa të arri. Po për çfarë u lodh? Për shku në xhenem, Zotin e rujt. Thot, kultum nuhibbul gjennete, o lem ta amelu leha. Ju thoni, thot që edum gjenetin, e spunoni për gjenet. Allahu na falt, Allahu na mshirof për taksiratet, për mangësit dhe për të metat tona. Një i cili thot e du gjenetin, ja jep hakun, sepse e di që ja vlen me hargju, ja vlen me shpenzu, ja vlen me kompesu, pse është e sigur që të të marri diçka që quhet xhenet, që sikur mos kishte, thot njëri prej dietarëve, thot sikur mos kishte gjë tjetër xheneti, vetëm se është përjetësi, ore sikur me krype me ujë, të jetojsh në xhenet, asgjë tjetër. A mo je përjetësisht në të, ja vlen më ulodha për jo? Po për Zotin ja vlen. Jo ma për xhenetin i cili bëhet fjalë për diçka që Zoti e ka përgatit si surprizë për robët e tij të mirë. Allahu na bof për këtyn e njerëzve. Dhe e fundit fare, thot, kur qoheni mëngjes, i keni hedhur mas shpine të metat dhe gabimet e juja, dhe vishni
merreni me fjalë, merreni me tmetat dhe gabimet e njerëzve, e si pasoj, hidhëroni Zotin tuaj, e ku ti përgjigjet Allahu një njeriu i cili bie në këto 8 pika. E si ti përgjigjet Allahu Xhelalu një njeriu i cili bie në këto 8 pika, prandaj, le të themi edhe një herë të pyetja që bëm përpara ezanit. Mos u pozicionon në mbrojtje gjithmonë, pa mundohu të jesh sulmus. Sulmus do të thotë, e ke siguru mirë veten tate dhe mundohesh të kryosh territore të reja. Sepse nëse pozicionohesh gjithmonë, tu mbrojt, vjen një moment që je pa mendje, vjen një moment që maron rezerva, vjen një moment që lodhet fundi njeriu dhe e hum, a më kur jenë sulm, çado që të ndodhë ti do të kthesh mrapsh, apo mund vish deri tek gjysma, je në favor, ke fitu shumë, je përpara shumë, mund të kthesh ti taktik lufte, nuk ka problem. Lusë Allahun Xhelel Xhelaluhu që të na ruaj nga neve gjithë dhe gjithë muslimanët nga çdo mënyrë që mund të depërtojë shejtani në kështjellat e zemrave tona. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahu ishpërblet.